Trimi? Absolutisht po, sepse këto lloj artificesh, ashtu siç e tha dhe Pano, pa për para, bien plotësisht dakord pra në çdo kontratë të rëndësishme dhe jo më në çdo ligj bazë ligjore, gjithmonë gjenden këto artifica. Dhe çuditërisht në Shqipërinë tonë, në këtë katunin tonë zgjidhën kryeministin, gjithmonë gjenden hapësira për të bërë bishtyre gardheve të ndryshme. Shikon, politikat kur merren dhe kur merren vendimarrjet, do analizat që neve duhet bëjmë është nga vendi dhe ku vend, pra të përshtatim me realitetin tonë. Qose ne flasim se çfarë shkruan ligji është një gjë. Zbatimi ligji se çfarë përmban në formën dhe në përmbajtjen e vet me zbatimin e tij në terren, në realitet, kanë një diferencë shumë të madhe me njëra tjetrën. Ne kemi fatin e keq që jemi ende i vend që kjo hendek është shumë i madh. Vendet e zhvilluara janë aq të zhvilluara sa këtë hendek e kanë zvogëluar. Dhe aty po, ne do mund të hyjmë në diskutim se ose ligji është i mirë, dhe duke qenë se kemi një hendek të vogël, kemi pak luftë për të bërë që kësta zvogëlojmë akoma edhe më tepër hendekun. Po kur ne kemi që nga njëra anë është ligji, nga anë tjetër komplet është zbatimi i ligjit, atëherë këtu nuk flasim dot më për ligj, këtu flasim për zbatim për realitetin. Shiko, kjo qeveri se të paktën bëri diçka të mirë, e pranoi që dështoi me menaxhimin e territorit për sa i përket kultivimit antiligjor të këtë kanabis gjatë tyre 10 viteve. E nisi në banë më vitit 2013, ka qenë aksioni famshëm i parë. Nga të parët që ka qenë, pas lojrave të fatit u bë aksioni kanabisit në Lazarat dhe famshëm, iku një Lazarat, u bë një Lazarat e gjithë Shqipëria, vetëm Lazarat nuk mbylloi më. Megjithatë, mos i kthehemi historikut, fakti sot është qeveria ka pranuar që ka dështuar në menaxhimin e territorit. Fakti sot është që institucionet ndërkombëtare përfshirë duhet departamentin e shtetit, institucionin kryesor, i cili bë vlerësi për menaxhimin e territorit praktikisht, e cilëson Shqipërinë si një ur kalimi dhe ur transporti për gjithë Europën për sa i përket lëndëve narkotike, të lehta apo të rënda qofshin ato. Fakti është që sot që ne kemi një pjesë mirë të rinisë shqiptare e cila ka punuar dhe punon në parcelat e kanabisit. Fakti është që edhe në media dalin shpeshherë parcela të kapura që kapen nga policia, po si shumë më tepër ato që nuk dalin. Dhe ajo që është më rëndësishme sot është që ne diskutojmë për dy elemente. E para, një shoqëria shqiptare pranon dot të gjë, se këshillimi është thjesht diçka fiktive me patronazhistë. Po shef në njëri protestoi ti? Çiko, unë kjo është problemi vetë shoqërisë tonë, që ne nuk protestojmë për gjëra edhe më të rënda se kjo. Atë është pyetja se kjo ka kujtë. Edhe më të rënda se kjo, por kjo s'do thotë se nuk s'kam protestuar për këtë gjë, pa të dal mes bulevardit protestoj, po s'do thotë që jam kundra. As Pano s'ka dalë mes bulevardit protestoj, po s'do thotë që është pro kësaj gjëje. Pra edhe Pano është kundra. Dhe njëkohësisht anën tjetër, ai është shumë rëndësishëm, shumë marrë deklaratën e Bashkimit Evropian. Deklarata e Bashkimit Evropian para se të miratoj ligji, ishte qartë dhe thjeshtë. Duhet merret konsiderat thotë tërësisht aftësitë administrative dhe lisbatuese të vendit për të marrë iniciativë. Tash nga 500 jemi në tavolinë tonë dhe gjithë ata që na ndjekin mira, qindra mijë që na ndjekin. A kam besim njerën, kemi ne besim që policia shqiptare që kanë atë nivelet maksimale sot për të kontrolluar territorin? Jo, pra jo. Dhe një aspekt edhe që është e vërtetë për kanabisin mjekësor është caktuar një hapësirë për 200 hektarësh. Po për kanabisin industrial, pse nuk është caktuar hapësirë? Nuk ka hapësirë si përfaqe të vendosur në ligj për kanabis industrial. Nesër unë shkoj në Itali, lidhe me një firmë atje, vi këtu me licencën. Nesër shkon Pano, shkon Greqi, lidhe me një firmë atje me licencën. Dhe qoftë për kanabis mjekësor, pas ka një kufi për 200 hektarësh, pra kemi një deri diku, edhe po abuzohet, do shkoj 300, do shkoj 400, po nuk mund të shkoj 1000 hektarë ndoshta. Për kanabisin industrial nuk ka kufi. Dhe këtu mund të aplikojë çdo kush. Dhe ne e kthemi nga një ekonomi e cila bujësin, të cilën bujësin, neve kemi dhe duhet ta kemi, dhe duhet ta kemi prioritet gjithë dhe prioritet tona kombëtare, në ato për devijojmë, asu që është bërë në formatin jo zyrtar, jo nuk e gjova se darësin. Jemi minuta, do të gjosh tani. Po të gjosh pati, nuk e gjova thash, nuk e gjova që ka se darësin. Jo, shpegoj kërpin se kërpin është kanabis industrial. Atër, si darësin do të gjosh, thot nuk ka në ligj prodhim vaj kanabisi? Absolutisht, nuk ka lidhje me... Nuk kuptohet, po thëdhja? Ligji për cilin po flasim. Jo, bëj pyetjen, bëre pyetjen apo konstatim? Pyetja është kjo, pra ti bëre një paralelizëm midis kanabis industrial dhe kanabis mjekësor. Po. Ligji për cilin po flasim është një ligj i cili bën fjalë për mbjelljen, prodhimin dhe eksportin e kanabisit mjekësor dhe industrial. Vajt kanabisit. Jo, ne kemi edhe fabrika që edhe po. Por ligji është për kontrollin, për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bive të kanabisit dhe prodhimit të në produkte dhe saj për qëllime mjekësore dhe industriale. Po pra, qëllime mjekësore dhe industriale. Mjekësore, qëllim vete. Të thash, edhe janë dy nene që flasin njëri për qëllimin mjekësor dhe njëri për qëllimin industrial. Eksport. Flas pra, eksporti vetëm sot që bëhet dhe që mos bëj diversion kot pa lidhje. Vaj mjekësor nuk ka eksport. Mos bëj diversion pa lidhje kot. Atëherë ky ligj nuk ka gjete nga ato që eksportohet. Nuk e ka ligjin ky ligj. O zotri, ky ligj trajton dy aspekte. Kanabisin mjekësor dhe kanabisin industrial, trajton ky ligj. Se çka ka qenë kërpi përpara kështu me radhë, trajtohet me çfarë duhet.
sot, ky ligj është miratuar. Ky ligj është miratuar nga kuvendi i Shqipërisë i trajton këto dy aspekte. Jo, nuk dhe për kanabisin mjekësor vendos. Dhe për kanabisin mjekësor vendos një hapësirë për 200 hektarësh maksimalisht, kurse për kanabisin industrial nuk flet për hapësirë, po e lën të lirë. Tjetra që tjetër e vazhdojmë atë. Ore, ky është fakt. Jo, po. Shikoj, sa mos kam një detaj, unë futun detaj, është për të kuptuar. Jo, nuk është detaj, futun edhe kë. Po e mirë analizën. Futun edhe kë sajti i ministrisë i kuvendit të Shqipërisë. Edhe shkoj titullin e ligjit. Po jam atë lotë dhe industrial, janë dy gjëra ndryshme dhe kanë nere të ndryshme. Po prapa, ai pra, ndryshme sonë ka dashur nuk do të shpjegohet kanabis për një produkt prapa. Të gjitha këto në produkt do ta trek të nën produkt që ke këtë dyshim me sa edhe për mjekësor në produkt do vetëm eksportohet. Brenda kësaj parcele që ke marrë 2 atëherë 2 hektar. Lecej vetëm ligjit, vetëm emërtimin e ligjit. Do mbillen 5000 hektar për të bërë vaj kanabisi dhe nuk do bëhet vaj, por do eksportohet gjethe dhe do bëhet për 200. 200 hektar. Ligji miratorë është për kontrollin. Për industrialin pra, se thotë nuk ka një limit hektarës. Vetëm emri i ligjit, mjafton, dhe kuptohet çdo gjë të qartë. Për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bindve të kanabisit. E kuptove përpunimin dhe prodhimit të nën produkteve të saj për qëllime mjekësore dhe industriale. Po. Pra ka dhe qëllime mjekësore dhe qëllime industriale. Flasim dhe për kultivim, flasim edhe për përpunim. Kaq. Edhe për përpunim, po. Për eksport atë na jetë vizhuruar. Prandaj po. Atë ju jetë mundi që për eksport si në jetë vizhuruar. Se këtu sot ka 10% çuna çuna gjithë atë që dende në burgjet shqiptar për ato 2 gram hasha që kanë pasur. Dhe këtu na kultivon, jo i sotin s'ka mbaruar akoma. Departamenti kërkimor i Shqipërisë. E nuk ka mbaruar akoma, të thotë. E nuk ka mbaruar akoma. Në përmirësimin. Okej. Okay. I marrë të lezë, s'ka mbet vota për kanabisin tonë. Pa, arti më jo ta smundit. Smundit. Ajo që... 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 Se vota e pion që përdor. Teliti, se luta, kam një pyetje që të drejtojmë pak atë që po themi. Pra, ju thoni që ligji është abuziv, se jo 200 hektar, po 2000, 5000. 200 hektar. 1 minutë tani të më lejo të bëj, më lejo të bëj pyetje. Më lejo të bëj pyetjen, të lutem. Pra ju thoni, nuk hapet. Gjë. Ja ta japim. Gjë edhe ju thoni për këtë arsye, ky është ligj abuziv. Por qëllimi i cili është? Jo vetëm për të. Qëllimi i cili është dhe cili është mekanizmi? Pra të mbyllet kanabis. Qëllimi është të ligjërohet ajo që po ndodh sot tani. Çfarë? Ajo që ndodh që mbyllet sot në mbaz Shqipërisë. Dhe që sot denoncohet nga Guardia di Finanza kështu më radh. Nëse do kamuflohet, do kamuflohet. Si do kamuflohet, pra se nuk eksportohet gjithë pra. Nuk eksportohet gjithë. Edhe eksportohet, shiko, përpunohet ajo gjë. Po pra, përpunohet. Po fakti është që kur ti e kap problemi, ti e ke në serë. Në serë ti e kap kanabisin. Në serë ti ke të mbjellë rrënjët. Në serë apo në fusha apo në kodra kështu më radh. Nuk ka lidhje me serë, ka lidhje me fabrikën. Po, të lutem tash sa po bësh i bezdishëm. A ka komision ekonomisë shtatë? Jam ja të tash kujtoj vetëm. Pastaj, ta marrësh me kamerë këtu. Po vjen kisha të lutem se mund të lexosh ti. Një minutë, ja ta marrësh ndryshu ligjin. Unë dua të kuptoj se si palishmëria futet në këtë gjë. Pra, unë dua të kuptoj se si grupet kriminale përfitojnë në mënyrë konkrete nga kjo gjë. Po jeni, kemi neve sa pra, unë jam një kompani legale dhe dua të di se si cili është mekanizmi me cilin abuzohet. Atëherë, këtë drejt. Nëse neve do të kishim institucione perfekte. Qose ne do kishim zbatuar shmërit ligjit dhe do kishim strukturat policisë shumë të mira, ideale, atëherë kjo zisha se në probleme zishin fare okay, të diskutojnë edhe sot. Fakti që ne sot kemi një polici e cila dhe pjesë e saj është bërë palë me trafikantët dhe palë prodhuesi gjatë tyre 30 viteve. Pra, po unë banë kriminale, bëj një fabrik të vajt dhe mbjell sa dua dhe prodhoj sa dua. Kjo është ideja. Kaq është, pa tjetër. Kaq prasë. Po kaq, po vim drejt. Po nuk e kuptoj. Po ne do të thamë, po vjen sa të afsis kontrolluese. Kjo është funksioneve shtetërore. Kjo është gabim. Që kanë nivelin më lart, deri nivelin më të ulët. Dhe i hap hapësirat e abuzimit në ekstrem, në maksimum. Dhe fakti që ti nuk ke hapësirë të dedikuar. Dhe fakti që ke fati që në hapësirë të dedikuar, si përfaqje, si çke, për kanabisin mjekësor, 200 hektar, po 200. Është e pamundur. Të kesh një gjë dhe për industrialin, ti këtu e ke lënë pa limit praktikisht prodhimin. Dhe tjetra, dini cila është apo jo? Po pse? Vet ligji thot. Po të prodhon më tepër thot. Po të prodhon më tepër se çdo pra, çfarë ti merr një firmë për të prodhuar kanabis, ë, një serë, ti do të deklarosh, do të thua, objektivi im është 1000 rrej. Po. Një ton, ë, se një kilo është një rrej. Sipas farës që vjen sot në Shqipëri, ato farat e mira. Jo, ti thua do bëj një ton. Është gabim dhe kjo. Do bëj një ton. Do bëj një ton. Qoftë do dalin asesisht 3 ton,
Ti thjesht do paguash gjop të lehtë, kupton, qoftë të kapë, poshtë të kapës, të kapë nga holli lumit. Është gabim. Pra edhe qoftë sot ti, edhe qoftë sot ti kapësh. Ma ti di gjë. Është gabim pra. Po të sfotosh edhe 100 monedë, 200 ke futur tregzi. Si shitet dhe prodhohet që ose është më gjithmonë. Do të kalon atë kanalin e tij. Vaj kanabis, do bësh vaj ulliri, ku do të qosh? Po kush do të vaj kanabis për atë mundësi? Do të bësh kanabis. Dgjaj, mund të shërbesh diçka për publikun. Vaj kanabis do të bësh vetëm vaj që do të karohet. Pjesa tjetër do të vazhdoj të prodhohet për disoj. Ka mund të shërbesh diçka interes për publikun. Eni, çfarë janë?